Përshëndetje, se keni ardhur në emisionin Para dhe Pasuri me mua Besart Kadian. Që nga vitin 91, shumë shqiptarë u larguan drejt vendeve perëndimore me shpresën për një jetë më të mirë. Shumë prej tyre bën para, investuan në Shqipëri, disa në mënyrë legale, disa në mënyrë ilegale. Ajo çfarë dihet është që me qindra mijëra euro janë investuar në real estate në Shqipëri apo në forma të ndryshme në biznese shqiptare. Së fundmi, shteti shqiptar nëpërmjet operacionit të forcës së ligjit ka detyruar shumë prej qytetarëve që ka sinjalistik që mund të jenë marrë me krim të vërtetojnë pasurinë e tyre. Për diskutuar nëse kjo ndikon tek liritë dhe drejtat e njeriut, nëse është masë e dur, nëse ka mekanizma të tjerë, dhe çfarë impakti mund të ketë për ekonominë, kanë të ftuar zotin Ledio Bravo, i cili është avokat. Ledio, përshëndetje. Përshëndetje. Nuk e di nëse je dakord me hyrjen që bëra, pra po të duash të kapesh me realitetin shqiptar, besoj është fakt që shumë njerëz mund të kenë pasuri informale, pavarësisht se mund të kenë qenë të drejtë ose të padrejtë. Plotësisht dakord, patjetër që ka shumë pasuri informale dhe edhe nga statistikat del që pasuritë informale, paraja në qarkullim, euro që është në qarkullim informale është në rritje. Dhe kjo patjetër që vjen edhe si pasojë krimit organizuar, por jo vetëm krimit organizuar, një nga veprat penale që sjell dhe këtë para është korrupsioni gjithashtu. Sidomos kur flasim për korrupsionin në nivele të larta drejtuese. Kështu që kjo çka është iniciuar me aktin normativ anti-KÇK apo me operacionin forca e ligjit, është vetëm një pjesë që po tentohet pra të sekuestrohet dhe të konfiskohet një pjesë e këtyre pasurive që janë të vëna si pasojë e krimit. Por e vërteta është që deri tani, të paktën çka kemi parë, nuk është se ka rezultuar në një pasuri e konsiderueshme e sekuestruar dhe aq më pak e konfiskuar. Procedura pastaj lë shumë për të dëshiruar, si procedura e aktit normativ në vetvete, sepse kjo duhet ishte bërë me ligj, në momentin që është kufizimi i lirive dhe drejtave të njeriut, pavarësisht ato persona të dënuar apo të dyshuar. Ato, të paktën për rastin kur janë dyshuar, prezumohen të pafajshëm dhe duhet të kenë liri dhe drejta si gjithë qytetarët e tjerë shqiptar. Kufizimi i lirisë dhe drejta i bërë me akt normativ është antikushtetues në vetvete. Por problemi i parë në Shqipëri është që nuk ka një gjykatë kushtetuese dhe duke mos pasur një gjykatë kushtetuese, është e pamundur përveç debatit që bëjmë ne apo juristët në studiet ndryshme. Kuptoj. Po në kushte normale, pra qofse nesër supozojmë vendoset një gjykatë kushtetuese, teorikisht të gjithë të pasuritë të sekuestruara mund të lirohen? Me këtë procedurë që po procedohet, patjetër që drejta saj do shkojë, me të gjithë të pasuritë që do sekuestrohen, do konfiskohen, për shkak të kësaj procedure shumë të dyshimt, gjykata kushtetuese me shumë mundësi do të vendosi antikushtetueshmërinë e këtij akti normativ, nëse ky do shndrohet në ligj brenda 45 ditëve nga hyrja në fuqi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse shteti pastaj nuk jo thjesht do i kthej pasuritë këtyre personave, por shteti do duhet dhe t'i dëmshpërblej në formën e fitimit munguar për mospërdorimin e pasurisë tyre që nga momenti i vendosit sekuestër deri në momentin që do i kthehet pasuria. Do të kemi parasysh që Shqipëria ka dhe precedent sa i përket sekuestrimit të aseteve. Ka pasur dhe raste që janë sekuestruar televizione, siç është rasti i një televizioni ku ka qenë një investitor italian i cili fitoi dhe në arbitrazh. Dhe normalisht ai televizion deri në momentin që duhet bëjë konfiskimi duhet administrohej nga agjenci shtetërore. Nga administrimi ka qenë tërësisht i dështuar, sot nuk ka më asnjë aset dhe nuk ka asnjë vlerë. Kështu shteti shqiptar do duhet ta dëmshpërblej në lidhje me këtë sekuestrim dhe konfiskim. Ky është rasti. Kjo do ndodhi edhe me pasuritë që do sekuestrohen si pasojë operacionit forca e ligjit. Në momentin që shteti nuk ka mundësi për të administruar këto pasuri ashtu siç duhen administruar, deri në një vendimarrje që do jetë konfiskimi apo në një moment dytë që këto persona do fitojnë drejtën dhe do justifikojnë këto pasuri, nga administrimi jo i duhur i shtetit do shkaktohen dëme të tilla që në fund fare do duhet dëmshpërblehen. Po nga logjikës ligjore të paktën, çfarë arrihet duke konfiskuar ose duke sekuestruar për një periudhë të caktuar kohe pasuritë e këtyre njerëzve të dyshuar? Gjithsesi nuk është se shkojnë në gjykatë, pra nuk është se ata do të vërtetojnë përveç pasurisë, nuk është se përndiqen për çfarë akuzohen në të vërtetë. Jo, kjo të paktën edhe nga sa kanë shpjeguar personat që kanë bërë aktin normativ, nuk ka të bëjë me dënimin, me fajësinë e këtyre personave, ka të bëjë vetëm me justifikimin e pasurisë. Procedura është relativisht e shpejtë, pra brenda 40 orëve nga momenti i njoftimit duhet justifikosh pasurinë. Dhe nëse ti se justifikon dot brenda 40 orëve, atëherë dosja kalon tek spaku, spaku brenda 15 ditëve do vendosin lidhje me sekuestron dhe do i drejtohet gjykatës
me kërkesë për sekuestro. Momenti që do vendoset sekuestro, pastaj do vazhdojnë procedurat dhe brenda një afati të shkurtër që është maksimumi 4 muaj mund kalohet nga sekuestro në konfiskim. Momenti që kalohet në konfiskim, pasuria kalon automatikisht në emër të shtetit. Mesazhi parashikuar në aktin normativ nuk do të në emër të Ministrisë së Brendshme. Dhe këtu bëhet fjalë për pasuritë pa luajtshme, automjete, llogari bankare. Nuk dihet se pse është bërë parashikimi në emër të Ministrisë së Brendshme. Dhe po të vësh re dhe mënyra si është prezantuar kur prezantua platforma, dhe kryeministri kur kreu prezantimin e konsideroi si të gjithë këto të mira që do vinë, do sekuestrohen dhe do të konfiskohen, do të shkojnë në favor të policisë shtetit për ndihmuar. Pra është krejtësisht e pakuptim se si ti pretendon që janë miliona apo miliarda euro të tilla nga krimi, dhe të gjitha këto do të shkojnë në favor të policisë shtetit. Pra, policia shtetit ne dim bën tendra çdo vit për uniforma, për automjetet. Automjetet e policisë shtetit së fundi janë dhe nga më luksozet. Pra nuk kuptohet se pse këto pasuri duhet të mbeten në Ministrisë së Brendshme dhe mos i kalojnë buxhetit të shtetit në kuptimin që të shkojnë për të mira të tjera, jo vetëm për policinë e shtetit. Pra që këtu duket që është pjesë e show-ut dhe duket sikur është një mënyrë për t'i dhënë zemër policisë shtetit, operacioni forca e ligjit, që të bëjë sekuestro, vendosi sekuestro dhe konfiskime, në mënyrë që këto të shkojnë në favor të këtyre policëve. Pra që këtu ka një nonsens logjik e gjithë kauza dhe i gjithë operacioni. Ndërkohë, operacioni forca e ligjit në vetvete, sa ka shtrihen kohore, sepse pretendoj që është një periudhë afat shkurtër për të sulmuar pikërisht KÇK-n, kapçat-kapës, si mentaliteti prokurorëve apo gjykatësve që janë në sitën e reformës në drejtësi, apo jo? Afati kohor i përcaktuar në aktin normativ është deri në fund vitit 2020. Pra deri në 31 dhjetor 2020 do të procedohet prandaj dhe afatet janë shumë të shkurtra në aktin normativ në vetvete, në mënyrë që të gjithë sekuestrat dhe konfiskimet në bazë të këtij akti normativ të bëhen brenda këtij afati. Normalisht nuk është fare nevoja që të bëheshin procedura të tilla, sepse Shqipëria prej kohësh ka një ligj antimafia, ka ligj për parandalimin e pastrimit të parave, ka respektimi i këtyre ligjeve që kanë qenë mund ta gjithsesi mund ta çonin në ekzekutim dhe konfiskim. Disa nga rastet madje që janë iniciuar nga operacioni forca e ligjit, siç është rasti i Lulzim Berishës. Lulzim Berisha është gjykuar, është hetuar dhe është gjykuar për pastrim të produkteve të veprave penale. Pra, momentin që ti heton dhe gjykon një grup strukturuar kriminal, patjetër që një nga veprat për të cilat ato dyshohen është dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Në momentin që ti ke hetuar në lidhje me këtë vepër, nuk ka çfarë ofron më operacioni forca e ligjit, sepse në momentin që janë bërë hetime të thelluar, akte ekspertimi nga prokuroria dhe më pas ka pas vendimarrje nga gjykata në lidhje me këtë procedurë, nuk mundet që ti si operacion, si polici, pra dali policia më e aftë se prokuroria dhe gjykata, dhe të gjej pasuri të tilla që kanë qenë të fshehura dhe nuk janë gjetur gjatë hetimeve. Ky anashkalimi i gjykatës dhe i prokurorisë, sapo thatë, nga ana e vetë policisë, a bie ndesh me të drejtat dhe liritë e njeriut, pra e thatë pak më parë, por... Patjetër, ka edhe një vendimarrje të gjykatës shtetësuese kur ka qenë funksionale, në rastin kur ligji i policisë shtetit që është në fuqi sot, nëse e kujtonin, ligjin e policisë shtetit ishte parashikuar që dhe BKH-ja e asaj kohe, BKH-ja ishte pjesë e policisë, ishte një strukturë e policisë shtetit. Ky ligj u çua në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese e konstatoi si antikushtetues kryen e gjurmimit dhe hetimit nga policia e shtetit. Dhe një nga arsyet që BKH-ja sot është në varësi të SPAK-ut, pra tërësisht në varësi të SPAK-ut, sepse kur flasin për oficerët e policisë gjyqësore të prokuroritë e rrethave, ato kanë një varësi dyfishe, varen dhe nga policia e shtetit dhe nga prokuroria. Kur flasin për BKH-n, BKH-ja ka varësi ekskluzive nga SPAK-u, pikërisht për shkak të veprave që heton, që të jenë jashtë pushtetit ekzekutiv. Ndërkohë që çfarë bëjmë? Me aktin normativ dublojmë BKH-n, meqense ajo s'është krijuar ende, dhe krijojmë OFL-n. OFL-ja është tërësisht në varësi të policisë shtetit. Dhe SPAK-u tashmë do të marrë informacionin vetëm nga OFL-ja në lidhje me këto procedura. Dhe BKH-ja, pra Byroja Kombëtare e Hetimit, FBI-ja që dëgjohet si pjesë amerikane, kur fillon dhe sa është numri personave që do jenë të përfshirë? Sepse këto ditë ka qarkulluar mesazh nga ambasada amerikane që janë në trajnime sipër dhe janë në testime sipër. Oficerët e BKH-s janë në trajnime sipër, nuk e di nëse ka filluar, se faktikisht duhet kryhet emërimi i drejtorit BKH-s. Ai është në procedurë konkurrimi, janë diku ke 18 kandidatë që kanë kaluar fazën e parë,
Dhe normalisht, momentin që emërohet drejtori i BKH-s, do të fillojë dhe rekrutimi i oficerëve të BKH-s, që do kenë varësi vetëm nga SPAK-u. Deri atëherë kemi OFL-ën si... Deri në fund vitit kemi OFL-ën, dhe kjo duket sikur është bërë me qëllim që të ngarkohet SPAK-u me punë për gjatë kësaj periudhe. Por kur flasim ngarkohet SPAK-u me punë, ngarkohet me punët që i çon policia shtetit. Jo me punët që dërgohen nëpërmjet kallëzimeve të opozitës, nëpërmjet kallëzimeve të shoqërisë civile, sepse janë bërë shumë kallëzime në SPAK deri tani, apo dosja e Dibrës që kalon nga një prokurim tjetër dhe nuk pranohet nga SPAK-u. Pra duket Përse nuk pranohet, sepse teorikisht do të ishte vullneti i plot politik për ta... Pikërisht pra, se kur është krijuar SPAK-u, gjatë gjithë kohës që nga fillimi i reformës së drejtësi, supozohej që SPAK-u do të tonte peshqit e mbledhjet politikës dhe nuk do të merrej me gjë të gjykuar siç është rasti Lulzim Berishës apo çështje të tjera që janë aktualisht. Po nëse mbani mend, dje ju kërkua justifikimi pasurisë një grupi strukturuar kriminal që është hetim sot dhe në gjykim nga gjykata. Që këto janë thjesht dublime dhe ngarkesa me çështje që janë në proces. Për këtë arsye SPAK-u nuk merret me ato çështje, me çështjet e tenderave, çështjet e ankanteve, çështjet e koncesioneve, por do të merret me justifikimin e pasurisë së Lulzim Berishës dhe shumë personazhe të tjerë që janë gjykuar një herë në lidhje me këto vepra. Ju e shihni si strategji të qëllimshme Është një strategji, është e njëjta strategji që u bë dhe kur erdhi mazhoranca në pushtet, u ngarkuan prokuroritë dhe gjykatat me çështjet vjedhjes energjisë, ndërtime pa leje, ndërkohë që gjithë Shqipëria u mboll me drogë dhe nuk hetohej derisa erdhi momenti që të merren hetim ish ministri brendshëm dhe drejtues policisë shtetit. Pra u ngarkua prokuroria dhe gjykata me çështje të tilla, pra çështje jo të një niveli që sjellin rritjen e perceptimit publikut drejtësi, por bëhe kundërta. Dhe e njëjta gjë po ndodh dhe tani. Në momentin që SPAK-u nuk merret me çështjet një rëndësie për asaj rëndësie për të cilën është krijuar, por do të merret me justifikimin e pasurisë grupeve të struktura kriminale që tashmë janë dënuar apo janë në hetim, ky do të jetë efekti edhe sa i përket kësaj pjese. Okej, ma kujtoj edhe një herë, SPAK do të thotë? Është prokuroria kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, prokuroria e posaçme. Po, pra pikërisht me këtë emër, teorikisht që thonë do të ishte vetëm për zyrtarët e lartë dhe shqetësimet. Jo, dhe për krimin e organizuar. Por jo për krimin e organizuar që është hetuar. Pra Lulzim Berisha është hetuar, është dënuar, ka kryer dënimin në burgim, pavarësisht faktit se si ka dalë më vonë. Ai është një person që është i dënuar sot dhe ka kryer dënimin. Le të rikthehemi tek pjesë e diskutimit publik të kryeministit Rama, që pjesë e reformës drejtësi ka bërë që shumë prej gjyqtarëve dhe prokurorëve të marrin vendime të cilet janë në kurrizë të drejtësisë dhe të favorizojë ose grupe të strukturar kriminale ose njerëz të tjerë që mund të kenë paguar para. Dhe ishte një diskutimi KÇK-s. Si qëndron si fenomen, pra pjesë e reformës drejtësi apo do shton, a ka akoma shpresë që do shkojnë drejt fundit, do krijojnë pastaj këto organizmat e tjerë, gjykata e lartë, gjykata kushtetuese? Shqipëria sot ende nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë lartë, nuk do ketë as gjykata apeli. Qytetarët e dëgjojnë, po mund t'ja theksor çfarë do thotë mos kesh gjykatë kushtetuese? Mos kesh gjykatë kushtetuese është që ti mos kesh drejtën që ti drejtohesh një organ në Shqipëri që të konstatojë se një proces gjyqësor ka qenë i parregull. Pa flasim për qytetarët. Pastaj ajo çka është shumë e rëndësishme lidhur me gjykatën kushtetuese është që është i vetmi institucion që mund të konstatojë se një ligj është antikushtetues. Gjithë këto ligje të miratuara nga kjo mazhorancë me këtë parlament siç është sot, ka pasur shumë debate në lidhje me tonë nëse kanë qenë kushtetuese apo jo. Dhe i gjithë debati kanë mbetur debat në nivel studiosh televizive, sepse para aq kohë nuk ka një gjykatë kushtetuese, nuk ka një organ që të marrë vendime në lidhje me këtë çështje. Dhe kjo shkon gjithmonë në dëm të qytetarëve. Shteti e ka emëruar prokurorin e përgjithshëm, ka emëruar SPAK-un, ka KLG-n, ka KLP-n. Pra ato struktura që interesojnë shtetit për të dënuar qytetarët janë. Por ama i vetmi organ që është në ndihmë të qytetarëve, që garanton drejtat dhe liritë e qytetarëve të sanksionuara në kushtetutë, është gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk ekziston. Dhe njëjta gjë po ndodh dhe me gjykatat e tjera. Të gjitha gjykatat janë në të kurrje sepse gjyqtarët dhe prokurorët po largohen, ndërkohë që nuk po emërohen gjyqtarët dhe prokurorët të tjerë. Po ashtu, gjykatat janë në kushtet e vettingut dhe janë të prirura që të japin vendime në favor të shtetit dhe favor të qeverisë. Kjo është situata sot sa i përket sistemit të drejtësisë. Ndërkohë që momentin që kanë lindur mundësitë për të bërë vetting politikës apo për të përfshirë dhe politikanët në nivelet lartë
në akte normative si që është ky akti anti-KÇK, politika lihet jashtë. Është tërësisht naive të mendosh se krimi organizuar në Shqipëri funksionon pa ndihmën e politikës, dhe këtu flasim për nivelet larta të politikës. Është naive të mendosh se në momentin që ti ke 5 kryetar bashkie të larguar nga ligji i dekriminalizimit, ti konsiderosh të kryetarët e tjerë të bashkive apo dhe elementë të tjerë të qeverisje se nuk kanë lidhje me krimin. Vetë dosja e Dibrës është nga ato dosje që e tregon qartazi lidhjen e krimit me qeverisjen, lidhjen e krimit me politikën, dhe ajo dosje që duhet drejtohej sot nga SPAK-u, që nuk drejtohet nga SPAK-u, por SPAK-u e ngarkoi me çështje të tjera që nuk kanë lidhje me politikën. Kjo ishte e qartë kjo pjesë, por për bizneset, për qytetarët, çfarë do thotë kjo periudhë e operacionit forca e ligjit, anti-KÇK-s, mungesa e reformës të plotë në drejtësi? Biznesi gjatë gjithë kohës që ka qenë dhe që është ende në zbatim reforma drejtësi, është tërësisht në kushtet e mungesës së parimit të sigurisë juridike. Dhe kur flasim për parimin e sigurisë juridike, është një parim që nuk ndikon tek qytetarët, por ndikon kryesisht tek biznesi. Gjithë të ndryshime ligjore, akte normative, të gjitha këto shkojnë në dëm të biznesit. Madje po përflitet që do ketë dhe një operacion të tillë të ngjashëm për evazionin fiskal, që të luftojë evazionin fiskal. Dhe ky do jetë një operacion që do i drejtohet vetëm biznesit. Dhe në momentin që biznesi do hasi procedura të tilla, procedura të palishme, sepse edhe biznesi cënohet nga shkeljet kushtetuese, atëherë biznesi do t'i drejtohet gjykatës, gjykatat janë në kulmin e paaftësisë tyre dhe nuk do gjejë zgjidhje. Do ketë sekuestro të bizneseve, do duhet justifikosh pasurinë, gjëra të kësaj natyre, të njëjtat procedura besoj do bëjnë edhe në lidhje me këtë pjesë. Është artikuluar nga ana e ekzekutivit apo është një hamendësim që bën ju? Është pjesë e lajmeve dalë nga ekzekutivi. Ka qenë vetë kryeministri Rama, madje që e ka shpalosur si platformë që do ketë dhe një platformë kundër evazionit fiskal. Dhe kjo është shqetësuese pikërisht për këtë që thoni, se s'ka gjykata. Sepse edhe kjo platformë nuk do mund të atakohet gjykatë kushtetuese, sepse nuk ka gjykatë kushtetuese. Pra të gjitha organizatat që janë në mbrojtje të lirisë sipërmarrjes nuk e kanë mundësinë që një akt tillë normativ, qoftë me akt normativ, qoftë me ligj, ta godasin dhe të kërkojnë antikushtetueshmërinë. Është e njëjta gjë që ndodhi dhe me krijimin e policisë private Ilirian Guard, që të gjithë policitë private sot janë pothuajse inekzistente për shkak të krijimit të saj dhe për shkak se ajo polici private me aksioner të vetëm Ministrinë e Brendshme nuk futet procedura tenderimi për pjesën e rojeve, por lidh kontratat në mënyrë të menjëhershme me të gjithë institucionet publike. Pra, të gjitha këto janë disa iniciativa që për shkak të klimës që është krijuar gjyqësor, cënojnë patjetër dhe biznesin. Kjo është shumë e rëndësishme. E njëjta gjë që ndodhi dhe me lojët e fatit. Sot lojët e fatit mund të ishin të lishme, qoftë do kishte një gjykatë kushtetuese, por mungesa e gjykatës kushtetuese ka bërë të pamundur që të atakojë ai ligj që dha efekte për më pak se një muaj. Ju përjetni disa shembuj që është pjesa e sigurisë, pjesa e lojëve të fatit, por në të ardhmen duke parë se çfarë ka ndodhur, mendoni që shumë industri të tjera mund të jenë të ekspozuar ndaj një anshmërisë vendimeve shtetërore. Patjetër, sepse duhet kemi parasysh që këtu ligjet bëhen pa relacione, pra janë thjesht disa momente kritike që duhet të mbulohen problemet e qeverisjes, duke atakuar si fillim krimin organizuar, tani biznesin, do vi një moment do atakohen, siç u atakuan lojët e fatit. Pra, në çdo moment tentohet të gjehet e keqja diku tjetër. Mundësia është për të miratuar ligje, mundësia është për të pasur shumicën parlamentare, mundësia është që mos të atakohen nëpër gjykata sepse është e pamundur. Kështu që qeverisja, realisht Shqipëria sot ka vetëm një pushtet, dhe ai është vetëm pushteti ekzekutiv. Pushtetet e tjera janë inekzistente dhe kjo të cënon jo vetëm demokracinë, por patjetër dhe sipërmarrjen e lirë. Tek pjesa që folje pak më parë, pjesa e rëndësishme e ekzekutivit, pra një anshmërisë e ekzekutivit. Këtë vështrim ndoshta edhe politik të diskutimit. Si e shef konkurrencën edhe mungesën e opozitës në parlament, pra në rast se punon gjykata kushtetuese, por paktën s'ka as komisionet ligjore që të mbrohen. Çfarë mund të bëhej në këtë rast ose çfarë mund të bëhet? Edhe kur opozita ishte e pranishme, ishte pamundur që nuk kishte, pavarësisht faktit që bëhej oponencë, në fund fare vendoste mazhoranca. Dhe pikërisht mungesa e gjykatës kushtetuese këtë bën, sepse shumë raste më përpara ka qenë opozita që një pjesë të këtyre iniciativave ligjore pasi miratoheshin i dërgonte në gjykatë kushtetuese. Në momentin që nuk ka gjykatë kushtetuese, opozita
misioni i opozitës fillonte dhe mbaronte tek debatet në komisione dhe debati në seancë plenare. Dhe gjykata kushtetuese kur pretendohet ose kur parashikohet të bëhet e plot dhe funksional? Kjo është, nuk ka afate tashmë për këtë. Di që presidenti i Republikës ka kërkuar opinion nga Komisioni i Venecias në lidhje me emërimet e fundit. Po ashtu ka edhe një komision hetimi parlamentar të iniciuar nga mazhoranca në lidhje me vendimarrjen e presidentit. Gjykata kushtetuese edhe për disa kohë tjera. Tani nuk më, qofse më përpara dëgjonim afate korriku shtatori, tani nuk ka më as afate. Mazhoranca e ka pranuar status quo që vendi është pa gjykatë kushtetuese. Lidhje ka në aq eksperjenca keni si avokat, por dhe si jurist dhe i lexuar për këtë fushë. A ka shtet të ngjashëm në Ballkan apo në Europë që të ketë këto institucione që kemi neve sot? Sot një shtet njihet si failed state apo state i dështuar dhe është Somalia. Nuk e din nëse në Somali ka gjykata, por në të gjithë vendet e tjera ka gjykata. Një rast që është për të marrë për shembull në Bashkimin Evropian është Polonia. Në Poloni ka nisur reforma në drejtësi që kur ka ardhur në pushtet të mazhoranca aktuale dhe sot ka një debat madh në Bashkimin Evropian, madje Bashkimi Evropian ka për herë të parë ka bërë presion Polonisë me faktin që do të përdorte të drejtën për t'i pezulluar drejtat e votës, që s'ka ndodhur ndonjëherë në Bashkimin Evropian, pikërisht për shkak të asaj se çka po bën mazhoranca me reformën në drejtësi në Poloni. Ka pasur dhe vendimarrje të Gjykatës Evropiane të drejtësisë në lidhje me reformën drejtësi në Poloni, dhe ende ka një debat gjerë, gjyqtarët janë kundër qeverisjes, por në rastin e Shqipërisë, partnerët ndërkombëtarë mbështesin mazhorancën në kapjen e sistemit drejtësisë. Ky është ndryshimi mes Polonisë dhe Shqipërisë. Qofse Poloni ka dhe një gjykatë tjetër përveç gjykatës kushtetuese që është Gjykata Evropiane e Drejtësisë, në rastin e Shqipërisë nuk ka një hallk tjetër mbi gjykatën kushtetuese, por ka ndodhur ajo që dhe partnerët ndërkombëtarë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë pro mazhorancës në kapjen e sistemit drejtësisë. Pra duket tërësisht si e pashprehë situata dhe kjo vjen dhe si pasojë që ne jemi jashtë Bashkimit Evropian. Kështu që mund të themi me siguri më të madhe që rast të ngjashëm si Shqipëria, një shtet që është antar i Këshillit të Evropës dhe që nuk ka gjykata, nuk ka. Por kjo është e çuditshme tek pjesa kjo që thoni juve që ndërkombëtarët ose institucionet ndërkombëtare mbështesin reformën pavarësisht se impaktit që ka ajo në qeverisjen dhe demokracinë e vendit. Dhe kjo është e paprecedent apo jo? Kjo është e paprecedent. Kjo vjen edhe si pasojë e faktit që reforma drejtësi ka qenë projekt ndërkombëtar, janë shpenzuar para dhe tani do duhet të mbrohet ky investim, pavarësisht se produkti që ka prodhuar është një produkt tërësisht i pavlerë. Dhe a ka fajtor po ta quajmë në këtë situatë, pra fakti që s'kemi këto gjykata që u bë 4 vite nga fillimi i reformës? Patjetër që ka fajtor dhe fajtori kryesor është mazhoranca në vend, sepse edhe nëse keni ndjekur, mazhoranca ka qenë flamurtare e reformës, mazhoranca ka zbatuar reformën, përveç ndryshimeve kushtetuese që kanë qenë në unifikim të gjitha palët, në rastin e ligjeve të tjera dhe miratimeve specifike, ka qenë pikërisht kjo mazhorancë që ka... Okej, do e trajtojmë sërish në ekopolitik, ndoshta diskutimin e reformës drejtësi dhe impakti që ka në ekonomi. Ledi, faleminderit. Faleminderit. Ishte emisionin Para dhe Pasuri me mua Besart Kadien, pra folëm për forca e ligjit, për operacionin forca e ligjit dhe si kanë ndikuar pikërisht tek sipërmarrja në vend dhe çfarë pritshmërish kanë për të ardhmen. Shihemi sërish të mërkurën e ardhshme.